Një lëvizje që brenda asaj ka 51%. Ka diversitet, sigurisht. Ka diversitet, ka larmishmëri, nuk e kemi asnjë telashe, e thashë edhe njëherë me ndërtimin e qytetarëve. Cila është telasha më atoshe? Që nëse dikush sa i përket të drejtës fetare, është e garantuar me liria fetare me kushtetutë, kjo në e madh Rahmani apo është në të drejtën e tij. Por ky nuk është në të drejtën e tij, ku në kuvendin e Kosovës janë mohuar grupeve të tjera të drejtat. Dhe lirit, që e ka votu kundër kodit civil. Prandaj, lutem, ka dhon deklarata, ka dhon deklarata kundër, fal. Ka drejt me dhon. Ka, shiko, o burr. Unë e thash, ky është drejt, në të drejtën e tij absolute në këtë rast që po e kryen obligimin që ai e menon që duhet me kry. Edhe është, feja është çështje private. Bile unë nuk e, nuk po du me, nuk e shoh si hje shumë që publikojnë kësi sane. Po ishte bërë që se nuk i pyet shtuni fundin në fund ditës nuk duhet me pyet kërkosh çfarë veje ekipe ose jotja ose për private. Veja është ndonë me shtetë është ndonë për i fejës. Nuk ka skandale të durë të shka me shqipë. Jo me kemi nëzjerë zjerë atë, kemi nëzjerë atë atë soldën atë. Ky gabon, në falë, ky gabimin do më honë e bon, jo tash, po e bon ku në kuvend e Kosovës gritet kundër të drejtave të tjere, grupeve të tjere. Personalisht, mendoj që është çështje për diskutimin dhe kjo e kodit civil, por mendoj që se cili deputat, jo vetëm për kodin civil, por se cilin çështje që shkon kuvend, duhet të votojnë bas të bindjeve të veta. Nëse tentohet me i bo presion për dikuj, atëherë kemi të lashe. Për ndryshe, unë ja uroj që deri skurti që deri në fund me pas të lashin më të madh, fotografitë e publikume për Eman Rahman. Jo, jo, nuk është ashtu. Jo, po që diskutum kështu. Është zer, është faqe. Dëshirojmë me jo, nuk është, nuk ka çështje pikpamjesh, çështja kodit civil. Mal. Jo, pikpamjesh është çështje, megjithatë. Jo, jo, më falni, nuk është çështje pikpamjesh. Çështje pikpamje nuk është aty ku qenohet, domthonë. Kosova duhet të përmbush kriteret me avu legjislacionin me Bashkimin Evropian. A ke pas në Amerikë para 30 sekond? Gjykata Supreme. Po, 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 po